ku me të motrën. Dhe fakt hyn në rastin e atyre që janë biznesmen të vjetër të këtij. Babai i tij është një biznesmen i vjetër me një biznes jashtëzakonisht të suksesshëm në Shqipëri, pra konflikti interesit ka vepruar për njërin, por nuk ka vepruar për tjetrin. Meri, këtu është ligji që e ka problemin apo është liria dhe lehtësia e pa përballuesh me një sistemi? Sistemi që kemi ngritur, që ka ngritur qeveria për ta menaxhuar ligjin, sepse gjithmonë kemi thënë që ne nuk është që nuk kemi ligje, puna është si zbatojmë ligjet. Unë kam parë, ndoshta të gjithë kemi parë, një reklam që na ka mbytur televizionet, ku një vajzë shkon të marri një vërtetim për pagën, se sa e ka pagën. Dhe i thot, hyr në Albania, nuk kemë punë këtu. A ka dhënë qeveria, ka bërë në një reklam që tiftonte të gjitha start-upet? Jo, këto bëhen me përzgjedhje. Ata e dinë se kush do jetë dhe njëri nga këto dy raste. Me WhatsApp-i thotë Genti. Kanë bërë reklam, kanë bërë reklam në një faqe Facebook-u me 2000 like. Në televizion ne kemi ne po shikojmë ditë për ditë që shkon në televizion. E Albania që të marrësh këtë vërtetimin. Është bërë në një televizion realisht, po kur është bërë të nesër nuk punonte platforma. Sistem. Sistem. Edhe unë nëse do hyja, nëse s'punon platforma. Tani, pikërisht e këty rasti që sa po shfaqet ju, njëra nga shoqërit është krijuar në qershor të 2022-shit, ndërkohë që aplikimi ka dalë po në qershor të 2022-shit. Kështu që shoqëria nuk mund të quhet as start-up. Unë nuk e di se çfarë emri mund t'i vëmë kësaj shoqërisë si ka fituar edhe këtë. Dhe këtu është i njëjti aksioner. Se këtu nuk është vetëm që është babai me djalin, këtu është i njëjti aksioner që është pjesëmarrës tek njëra shoqëri dhe pjesëmarrës tek tjetra shoqëri, tek e reja fare dhe tek një më e vjetër. Kështu që ai ka pa i hequr asnjë merit, ndoshta djalit që fitues talentit të tij apo ides për startup. Këtu konflikti i interesit, shkelja e kritereve, klientelizmi bëjnë mu dhe janë të dukshme dhe nuk janë të njëjta kritere, nuk të gjithë përpara ligjit, nuk janë të barabartë.